Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni si përzilës për të marrë njoftimet më të reja. Faleminderit. Mrekullia çudibërëse që na sjell natyra. Kjo bimë përmirëson kujtesën me 75%. Antioksiduesit e acidit të rozmarinës në masë të madhe mund të na parandaloj apo nga dalsoj shfaqjen e sëmundjes së Alzheimer dhe sipas ekspertëve italian edhe mundet ta shërojë atë. Rozmarina është një bimë e cila përdoret në kuzhinë. Me kalimin e viteve është vërtetuar se rozmarina mundet të përdoret si ilaç shtëpiak për shumë probleme shëndetësore. Një nga vetitë unike shëruese të saj është mbrojtja nga ankthet. Kjo është edhe arsyeja përse gjatë kohërave të lashta është vendosur në jastëk. Studimet kanë vërtetuar se rozmarina është e pasur me shumë acide natyrale që luftojnë radikalet e lira që e dëmtojnë trurin. Ekzistojnë shumë studime të cilat tregojnë se rozmarina ka shumë efekte shëruese sidomos në përmirësimin e kujtesës. Studimi përfunduar në Universitetin Newcastle ka prezantuar gjetjet dhe kanë thënë se aroma e vajrave esencial në rozmarin me të vërtet kanë ndikim në përmirësimin e kujtesës. Sipas Dr. Mark, i cili kishte prezantuar gjetjet në konferencën e British Psychology, kishte theksuar se rozmarina dhe ndikimi i saj në kujtesë është krejt reale. Kjo jep mundësinë që njerëzit të funksionojnë mirë për çdo ditë, e kur është fjala për ta përshëndetur dikë, për ditëlindje apo ndonjë ngjarje të vërtetë, nëse përdorni rozmarin, këtë jeni të sigurt se nuk do ta harroni. Disa nga kompozimet e rozmarinës në mënyrë të suksesshme absorbohen përmes lëkurës, prandaj kjo bimë sugjerohet që të përdoret përmes aromaterapisë. Po ashtu mendohet se edhe përdorimi i shampos me bazë të rozmarinë ndikon pozitivisht në ruajtjen e kujtesës. Përveç se rozmarina përmirëson kujtesën, ajo lehtëson frymëmarrjen, punën e veshkave dhe tretjen, si edhe përshpejton metabolizmin. Dobitë shëndetësore të rozmarinës dhe vajt të saj, e cilësuar nga grekët, romakët dhe egjiptianët e lashtë si e shenjtë, rozmarina, pjesë e familjes së mentes, është më shumë se një erëz aromatike që përdoret në gatim. Ajo dhe vaji i saj janë ndër lëndët më të rëndësishme në planet. Studimet e fundit kanë treguar se ajo ndihmon në funksionin e qelizave dhe të trurit dhe përshpejton procesin e shërimit të indeve të dëmtuara. Një bimë tipike mesdhetare, rozmarina është përdorur për mijëra vite për të përmirësuar kujtesën, përmirësuar sistemin tretës, ulur dhimbjet muskulare. Së fundmi, fal vetive të saj për të penguar rritjen e mikroorganizmave të dëmshëm, ajo është bërë një përbërës shumë i rëndësishëm në produktet e kujdesit të flokëve dhe të lëkurës. Shkencëtarët vazhdojnë të kryejnë kërkime mbi përdorimet e tjera që mund të ketë kjo bimë në mjekësi. Rozmarina ka të njëjtin fuqi luftuese kundër radikaleve të lira si edhe fruti i thanës. Kjo për shkak të prezencës së karnozolit tek rozmarina, përveç se është një antioksidues, është shumë i pasur, ai njihet gjithashtu edhe për vetitë e tij antiinflamatore. Sipas një studimi të fundit, rezulton të jetë shumë i dobishëm në luftën e sëmundjeve kundër prostatës, gjirit, sëmundjeve të zorrës së trashë dhe leucemisë. Gjithashtu është zbuluar se sulmon qelizat në mënyrë të ulë inflamacioni dhe balancon androgjeni dhe estrogjeni në trup, ndihmon në rritjen e flokëve dhe në shëndetin e prostatës, ulë rrezikun e prekjes nga sëmundjet e këqija. Këto janë përfitime që do të keni nga përdorimi i vajit të rozmarinës, ndihmon në rritjen e flokëve,
Nëse e aplikojmë në skalp, vaj rozmarinës nxit rritjen e flokëve. Shumë njerëz thonë gjithashtu se përdorimi vaj të rozmarinës parandalon edhe rënjën e flokut, ngadalson procesin e thinjave dhe mundet për të përdorur për të trajtuar zbokthin dhe skalpin e thatë. Rozmarina përmirëson kujtesën. Aftësi të rozmarinës për të përmirësuar kujtesën njihen tashmë prej mira vitesh. Madje edhe dietarët grek e përdornin atë para se të bënin provime. Studimet kanë treguar se përveç se përmirëson kujtesën, vaji I rozmarinës mundet gjithashtu të ndihmojë në parandalimin dhe kurimin e sëmundjeve të Alzheimer. Efektet e terapisë me aromën e rozmarinës u testuan tek 28 njerëz të moshuar të cilët kishin sëmundje të ndryshme që u kishte prekur trurin dhe 17 nga këta persona ishin të prekur nga Alzheimer. Pasi thithën avullin e rozmarinës të përzier me limon në mëngjes dhe atë të livandos së përzier me portokall pas dite, pacientët patën përmirësime të ndjeshëm dhe asnjëri prej tyre nuk pati efekte anësore. Detoksifikim I mëlçisë dhe mirë funksionim I fshikëzës së tëmthit, përveç se ndihmon në përmirësimin e problemeve të stomaku dhe të zorëve, rozmarina shërben gjithashtu edhe si detoksifikues fantastik. Studimet për të treguar këtë gjë janë kryer në Indi, ku pasi u rrit sasia e rozmarinës së marrë në trup, u vure një rritje në lëvizjen e zorëve në të holl, gjë e cila është thelbësore për metabolizmin dhe detoksifikimin. Gjithashtu vure një ulje e enzimave të mëlçisë, e cila lidhet me diabetin e tipit 2. Rozmarina ul kolesterolin, një studimi kryer nga Universiteti Mekai në Japoni, tek 22 vullnetar të shëndetshëm, tregoi se vetëm 5 minuta terapi me aromën e livandës dhe rozmarinës prek nivelin e kortizolit të përshtymës, hormoni I stresit. Hulumtuesit shkencor gjithashtu vënëre se terapia me këto dy vajra ul nivelin e kolesterolit dhe mbron trupin nga sëmundjet kronike. Rozmarina është ilaç I çudibërës që na e sjell natyra. Rozmarina është një shkurre e gjelbër dhe në vende të ngrohta me lule ngjyrë qielli ose të bardha. Vetitë ushqyese të rozmarinës është e pastër në fibra, hekur, kalcium, tanina, flavonoide dhe vitamin B6. Forcon kujtesën dhe gjithashtu ndihmon në qarkullimin e gjakut dhe forcon shikimin dhe përmirëson humorin. Ka efekte të dobishme tek pacientët të cilët vuajnë nga sistemi nervor dhe që të son stresin. Ndihmon mëlçinë në funksionin e saj, tretjen dhe lufton mikrobet e dëmshme. Është një ilaç I mirë kundër rënjes të flokut. Përdorni rozmarin të tharë në ujin e vaskës për t'i qetësuar dhe tonifikuar muskujt. Lehtëson në dhimbjet. Me lëngun e përftuar nga zierja e rozmarinës, masazhoni me kujdes pjesët përreth kokës për të lehtësuar dhimbjet ose thjesht nuhatja aromës së rozmarinës thuhet se mundi të lehtësoj simptomat e shkaktuara nga migrena. Antibakteriale Nëse konsumohet si çaj, rozmarina shërben si një freskues fantastik të gojës. Detoksifikues Me një efekt detoksifikues në mëlçi, kjo shkurre e gjelbër mundet të ndihmoj në lehtësimin e urthit në stomak. Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë çdo ditë, kliko subscribe. Juftojmë gjithashtu të bëni like në video tona nëse I keni dëgjuar dhe pëlqyer ato. Faleminderit që e pat videon ton.
Shpërndajeni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Faleminderit!